Kosova po përballet me një klimë që po ndryshon me kalimin e kohës. Dimra më të lagështa, vera më të thata, përmbytje më të rënda e thatësira më të zgjatura. Nga ujërat që vërshojnë në rrugë, deri te burimet që shterojnë, gjithçka lidhet me ujin. Dhe aty ku uji ndryshon, ndryshon edhe jeta. Parashikimet flasin për rritje të temperaturës me deri në 2 gradë deri në vitin 2050. Kjo e vendos Kosovën përballë sfidave të reja nga mungesa e ujit për bujqësi, deri te rreziku i furnizimit me ujë të pijshëm. Këto aspekte janë shqyrtuar në hulumtimin e publikuar nga Ec Ma Ndryshe, për vlerësimin e politikave dhe praktikave për menaxhimin e ujërave të pellgjeve lumore. Hulumtimi i ECI-t, Vlerësimi i politikave dhe praktikave për menaxhimin e ujërave të pellgjeve lumore është realizuar nga një ekip profesionistësh të fushës së mjedisit, politikave publike dhe menaxhimit të ujërave, të cilët kanë analizuar dokumente strategjike, legjislacionin dhe situatën në terren. Sa i përket gjetjeve, tregojnë se Kosova ka përafruar ligjërisht menaxhimin e ujërave me standardet dhe direktivat e Bashkimit Evropian, por zbatimi praktik ende mbetet i kufizuar, kështu që mungesa e koordinimit institucional si dhe monitorimi i pjesshëm i cilësisë së ujërave paraqesin sfida kryesore. Raporti gjithashtu thekson ndikimin e aktiviteteve njerëzore si ndërhyrje pranë lumejve, shkarkime të ujërave të zeza dhe mbeturina bujqësore, të cilat realisht po shkaktojnë degradimin e habitateve. Po ashtu, evidentohet se Kosova ende nuk ka një sistem të plotë për menaxhimin e integruar të pellgjeve lumore, siç kërkohet në praktikat evropiane dhe kjo po e vështirëson planifikimin afatgjatë. Në përmbyllje, raporti sjell rekomandime për përforcimin e harmonizimit me direktivat e BE-së, përmirësimin e zbatimit, investime në infrastrukturë, rritje të bashkëpunimit ndërkufitar, e angazhim më të madh publik. Në të njëjtën kohë, shton se ndryshimet klimatike po ndikojnë në ritmin natyror të ujërave, përkatësisht edhe në gjendjen ekologjike të lumenjeve. Sa i përket ndikimit të ndryshimeve klimatike në thatësira, reshje dhe përmbytje, realisht ndryshimet klimatike po e ndryshojnë ritmin natyror të ujit në Kosovë, duke e bërë një gjendje shumë të paparashikueshme. Atëherë verat po shoqërohen me periudha të zgjatura thatësie, që po ndikojnë drejtpërdrejt në bujqësi dhe furnizim me ujë të pijshëm. Nga ana tjetër, dimrat dhe vjeshtat po sjellin reshje të dendura, që shpesh shkaktojnë përmbytje të menjëhershme. Këto ndryshime nuk ndikojnë vetëm në sasinë e ujit, por edhe në cilësinë dhe gjendjen ekologjike të lumejve. Pellgu i Drinit të Bardhë, në vitet e fundit po përjeton më shpesh dy ekstreme, përmbytje në dimër e mungesë uji në verë. Madje ditë më parë, si pasojë e reshjeve të shumta, është rritur niveli i ujit në lumin Toplluha, duke shkaktuar çarje dhe dëmtim të urës së fshatit Zojs në Prizren. Njëri prej fermerëve të kësaj ane thotë se përkundër kësaj është i detyruar ta shfrytëzojë urën për të kullotur bagëtinë. Pika parë une, për shembull, s'un i maj lopt, duhet m'i hup menjëherë lopt. Mshelt s'un i maj, se kom ishimin taman, mshelt nuk muj m'i majt. Edhe duhet m'i hup lopt. Na pi këti love po jetojmë. Po bëmë idare me gjithë shoqen, bashkë, po punojmë. Po mos m'i pas lopt, çka do të bëjmë? Pi qiellës nuk pik. S'i ka pik kërkujna edhe neve, s'na pik. Sipas tij, edhe vera është shoqëruar me thatësirë. Klima ka ndryshuar, thati i madh shumë, sivjet çka u kona, katastrofë u konë. Katastrofa madhe u konë sivjet. Po, duhet me përballu, çka kena me bu. Kjo është edhe një dëshmi se kur uji ndryshon, preket e gjithë jeta përreth. Sot, ekosistemet në mbarë botën po përballen me humbje të ekuilibrit si pasojë e ndryshimeve klimatike. Parqet kombëtare dhe zonat e mbrojtura që janë krijuara për me rujt biodiversitetin e gjendjen e tyre më të pastër natyrore, po ekspozohen ndaj presioneve të reja dhe të paprecedenta. Ngrohja globale po ndikon në temperaturën e ajrit, tokës, të ujit, sezonaliteti po ndryshon, thatësirat po zgjasin më shumë, ndërsa reshjet ekstreme po shtohen. Si rezultat, shumë ekosisteme po humbasin balancën e tyre natyrore. Shumë specie tashmë po detyrohen të zhvendosen drejt habitateve të reja, sepse mjediset e tyre tradicionale po transformohen. Këto zhvendosje tregojnë qartë se ekosistemet globale po lëvizin drejt një gjendje më pak stabile dhe më pak të parashikueshme. Rënia e biodiversitetit është paralajmërim se po sfidohen kufijtë ekologjikë. Biodiversiteti ndikohet nga disa faktorë kryesorë, si humbja e habitateve të përshtatshme, urbanizimi, ndotja, si dhe natyrisht ndryshimet klimatike. Tashmë ne vetëm po i shohim efektet e ndryshimeve klimatike në biodiversitet dhe pritet që këto efekte të përkeqësohen në të ardhmen. Disa prej ndikimeve kryesore të ndryshimeve klimatike në biodiversitetin e rajonit tonë janë humbja e habitateve natyrore, e shkaktuar nga rritja e temperaturave dhe zhvendosja e kufijve ekologjikë. Ekosistemet pyjore, alpine dhe ato ujore po zvogëlohen ose po transformohen. Ndryshimi i cikleve natyrore që po ndikon drejtpërdrejt te shumë specie, duke ndryshuar kohën e lulëzimit, migrimit apo edhe të shumimit. Rritja e stresit klimatik për shkak të thatësirave më të gjata dhe temperaturave më të larta sezonale, rritja e rrezikut nga erozioni dhe zjarret, reshjet e mëdha jashtë sezonit të cilat po shkaktojnë vërshime dhe përmbytje të pakontrolluara, shfaqjet e llojeve të specieve invazive të cilat po kanë tolerancë më të lartë ndaj ndryshimeve klimatike dhe po konkurrojnë me speciet vendore, si dhe rënia e biodiversitetit e vërejtur tashmë në shumë parqe ku disa specie janë në ulje të vazhdueshme. Kur biodiversiteti bie, ekosistemi në një formë na paralajmëron se po afrohemi tek kufijtë e tij ekologjikë. Kur këto efekte shfaqen dhe në zonat e mbrojtura, kjo është një shenjë e qartë që duhet të veprojmë urgjentisht për të ruajtur ekuilibrin e natyrës. Kosova ka nisur të përfshijë ndryshimet klimatike në politikat e saj. Strategjia Kombëtare e Ujit kërkon ruajtjen e burimeve, ndërtimin e rezervuarëve të rinj dhe përdorim më efikas të ujit. Komuna e Prizrenit ka hartuar Planin Lokal Klimatik, me synimin për kontribut ndaj zhvillimit të gjelbër të qëndrueshëm. Po masat të cilat i ndërmerr komuna ndaj përshtatjes së ndryshimeve klimatike janë kryesisht ato ekzekutive. Komuna i zbaton ligjet e Republikës së Kosovës, rregulloret, në fuqi dhe udhëzimet administrative. Objektivat e komunës dhe sektorit për mjedis dihen janë obligime dhe përgjegjësi për ruajtjen e mjedisit, ajrit, tokës dhe ujit. Për momentin sa i përket ajrit, ne nuk kem ndonjë stacion kështu të qëndrueshëm për matjen e cilësisë së ajrit, edhe pse më herët kem pas një stacion edhe nuk kemi ndonjë ndotje të tejkalueshme të ajrit, muj me thënë në drejtim Nuk jem keq edhe nuk kem ndonjë industri të rëndë e cila liron ndonjë sasi më të madhe të gazrave, ndërsa sa i përket tokës kem kujdes sidomos në pellgjet lumore që mos të dëmtohen, pyjet të mos dëmtohen, këto janë objektivat të cilat mundohem me i realizu në të ardhmen, si sektor. Aktivistët konsiderojnë se në këtë situatë nevojitet menaxhim i integruar i sistemeve ujore. Sipas hulumtimit, sistemi i ujërave duhet të menaxhohet në mënyrë të integruar dhe të koordinuar me në në mes të institucioneve dhe komuniteteve. Kjo përfshin monitorim më të avancuar të prurjeve dhe cilësisë së ujit, përdorim më efikas të burimeve, ndërtimin e rezervuarëve dhe kanalizimeve, si dhe masa të qarta për parandalimin e përmbytjeve dhe ndotjes. Raporti thekson se ruajtja e burimeve malore dhe e specieve të ndjeshme si ato në zonat e Parkut Kombëtar të Sharrit është një shembull që tregon se si praktikat e qëndrueshme ndihmojnë në mbajtjen e ekosistemeve ujore të shëndetshme. Uji është jetë, dhe jeta në Kosovë varet nga mënyra se si e mbrojmë atë. Ndryshimet klimatike nuk janë më e ardhme, ato janë këtu. Çfarë bëjmë sot, përcakton sa jetë do të mbajë lumi nesër.